Adonisi dhe Teuta jo më në rrjete sociale? E vërtet. Kohë më parë, burimet e afërta pranë çiftit raportuan për një ftohje në raportet mes tyre. Më pas, erdhën disa fotografi të përbashkëta e të cilat munguan sërish nga superfesta që aktorea e njohur organizoi për vajzën, Kajan, me rastin e ditëlindjes së saj të 9. Por është një tjetër detaj që ka rënë në sy të ndjekësve të shumt e kurreshtar të tyre. Me rikthimin e Adonisit në rrjetet sociale është vërejtur diçka domethënëse, ata më nuk ndiqen në Instagram. Mbi ftohjen është dyshuar edhe gjatë verës. Në festivalin Sunny Hill, Adonisi u pa, por vetëm në shoqërinë e shokëve, siç e dëshmojnë këto fotografi të kapura nga emisioni ynë. Ndërkohë, ky është një nga ato rastet kur zhvillimet në qetësi mbahen larg syrit të publikut. Teuta po vazhdon aktive me punët e saj në profesion, teksa angazhimi kryesor aktualisht mbetet roli në serialin e popullarizuar vendor Çka ka shtëpia.